që morëm nga Erdogan. Gjithashtu do të kemi në dy tema tjera të cilat do të diskutojmë. njëra lidhet me ushqimin e FSK-s, si dhe tjetra lidhet dhe qka që do të akuptoni krejt në fund. Uh, Zutri Slamniku, falem dhejre që e rënë Kosova Today. Këna si e gjithë uh, mund, kërën. Zutri Slamniku, qëfar nga perspektiva jote në lidhje me Gjamine Tiranus? U falj, u tha shumë uh, në këtë studio, mirë po, si duket, ende kemi shumë të pazidhëra, ekuacion të pazidhëra brenda këti makinacione. Nuk e kanë thonë thelbin, edhe pse shumicën e debateve të klan Kosovas, shkurtimisht i për cjeli. Nuk është që mikë në i diskutim edhe në televizionet tjera, po shkurtimisht. Qfarë nuk është? Nuk është thonë thelbi, kronë. Ku është thelbi? Thelbi është kjo, që askusht nuk e tha që është një luft e, e shëbove dhe Turqis për dominim në Balkan. Në qëfar formë vrejt kjo luft në një gjami? Uh, në vrejt në organizimin e Deep State-it të, të Amerikan, okay. Deep State-it Amerikan të cilin e kanë organizu në Turqi dhe në Balkan. Deep State-i uh, organizuar në Turqi dhe në Balkan nga shëbohat është FETO, organizata FETO. Oh. Kjo është Si, si që thëmë bardhën të zezë, pasi që selia e fetos, për kundër që është or organizat terroriste, selia po? e saj është në Pensilvania të Shëpëave, po. pra nga fetu la Pra një struktur një struktur... Pra, që t'japim pak më shumë kontekst i gjithë bisedës, oh. Zotë Slamniku për fletë për levizin FETO, e cilë në vitin 2016 shkaktoj edhe puqin, apo akuzohen për shkaktimin e puqit në Turqi, pra, dhe si pas ti, këtu kemi një problem në mes të kësoj levizit, të cilë e kanë bazë në Amerikë, dhe Erdoganit i cili dëshiron që të ndikoj edhe në vetë personel në kësoj gjamija. Uh, jo vetë... Erdogan, por administrë... Vetë personelën. Po, oh vetë administrata e Turqis pas shkatrimit të agjendës Deep State-it në Turqi, fetës, duhet me thonë këto edhe publikisht që Prezidenti Erdoğan në atë kohë ishte në pushime me familjen e ti në... Kemerë në sësga. Në, në, ...në detin turk, në bregdetin turk, dhe mesajji që i ka orë se është njës një avion për ta shkatruar hotelin ku jeni duke, rezidencin ku jeni duke qëndruar ka orë pikrisht nga Moska pra rusët e ka njëftuar e, prezidentin Erdoğan për fillimin e pucit as kusht jetër 2016 po, po, për kundër që Turqia Turqia i shkatroj dy avion rusë në kufi me turqi i Siri, ishte një konflikt Ju po, ditë e kanë shkel vijën aerore se ka shkel. Në fakt, nuk e ka shkelur vijën aerore, u pa në fund, pas analizave që ka ndalë, raporteve ushtarake, nuk i kishte shkel, për kunder njoftimeve që o shkel avionë të Turqi kanë rëzuar dy avionë po, rusë. Për kunder kësaj, prap, Turq, e, Turqit u njoftuan për rezikun e prezidentit të tyre, Erdogan, nga vet Moska. Pra, ishte një besnikri të cilin e kanë vazhdu ata, e kanë edhe vazhdu. E qartë, por po flasim tash në këtë moment. Po. Uh, si e shenë në këtë moment? është dominim... Interferimin e të dy palëve, po, pra, Ljëvizis Feto dhe Erdogan brenda gjamis, po, dhe pësë është i rëndësishëm a dominim atë? Sepse përmes kësaj gjamije dhe përmes këti organizimi, fetar tani më, uh, ju thuhët fetos tip state-it Amerikan në Shqipëri se loja mori fund. Pasi që feto ose këmëshëja, këshili musliman shqiptar, në Shqipëri, si bashkësia islame e Kosovës që është në Kosovë, pra këmëshëja në kryetë të saj e ka njeri unë e fetës, i cili nuk ishte në Përurim. përurimin e gjamisë, por ishte në takimin me presidentin Izraelit Herzog. Pra, kjo është kreu i këmëshës dhe kjo është organizata FETO. Pra, nga nga një konflikt për gjamine namazgjës në Tiran, u zgjodh që e, miftiu apo krye miftiu i Tiranës të e, i ndëruari imami Teqja ta merë nën kontrol e, administrimin, e gjamiz dhe të bët imam në atë gjami. Pra, konflikti u zxodh, duke dashur të bëhej konflikt, pra, konflikti u zxodh, uh, gjamija në mazgjohë sot është funksionale, është e hapun për të gjitha besimet, po mënej për, për besimin musliman, falj. Pra, u zxodh të konflikt në të mirë, me në një të mirë që i ta kanë Amerikës, Tërqis, apo përveç shqiptarë të bë mirë që u zxodh në këtë fuqë? Qytetarve shqiptarë më shumë, sepse neve uh, shikoni shqiptarëve atje, Uh, ajo, ajo gjami uh, po të ishte konfliktuose, kush do të pëson të më përpara se vetë shqiptarët musliman atje? E qartë, po flasim tash për një tension politik të vazhdushum në mes të dy vendeve, pra Kosova dhe Serbia ka në një tension të vazhdushum të tash e 25 vjetë që nga përfundimi i luftës, uh, për shqetsu se fundit eshen edhe lëvizit e ushtëri sërpe vetëm 50 metra uh, në kufime Kosovën. Dhe krejt kjo ndodhë gjatë një periudhe të skandalit të ushqimin të fësëkës. Si e komentan situatën e skandalit të ushqimit dhe ndërlidhën pastaj këto dy situata me njëra tjetërë? E skandali të ushqimit, këron, duhet me u këthuja dhe pak ma mrapa në kohë, në Kosovë, kur kishim protestat e njësis speciale të Kosovës për para qeverisë e Republikës Kosovës. Dhe ato protesta ndodhën tek pas suksesit të malë që u arret në Banjska. Pro, okay. njëri, njëri njëra gjarje protestat e njësi speciale kundër qeveris dhe në rastin tjetër lajmi për ushimin e, e fësëkës, ushimin e munguar të fësëkës, në thojnësa të munguar. E jo kualitet, pëse në thojnësa? Sepse nuk është real, po është një lajmi prodhuar për të nëzit për të nëzit të gjitha ato grupe kriminale, terroriste, që ndodhe në Serbi dhe jënë të gatshme të fute në Kosovë, të jopin zemër se dishka nuk po funksionon në Kosovë, në rjetin e organizatave të siguris, institucioneve të siguris. Rasti me protestat e njësi speciale, dhe tani me fësëkën. Generali Jashari... Në të rast për bje se Kosova në farëforme si kur pojë nëzit, që të kemi akcionet dhe luftime. Pse e mos më nëzit? Pse e më nëzit? Sepse kur je i fuqishëm, kur e ki shpinën e sigurt, dhe aleat në krah, bujrëm. Po, për pëse bujrëm? Këtë cilë është qëlimi kërësot? Qëllimi është për me u uh, spastru dhe mi u dhonë një leksion për ushtri serve dhe grupeve terroriste se në Kosovë nuk ka birë nënë që tenton me hy dhe me e rimar ndonjë pjesë të saj. Kjo është leksioni. Në anën tjetër, në anën tjetër, e kem një interes në dërkomtar që ka për predispozit të futet edhe ushtarakisht edhe në Serbi. Se përra, Kosova... është, i vetëm, është shteti i vetëm në Balkan, Serbia, që nuk ka ushtar të natës në te. Pra është e rrethuar nga shtetet antare të natës. Vetëm Serbia është i betur. Pra ju po thoni me fjallë të tjera që lajmet për problemet e sigurisë në përgjithsi në Kosovë janë një karem i përdorur për infiltrimin e grupeve sërbe në Kosovë Sakt. në qëfar do forme. Sakt. Dhe kjo situatë pastaj ta prodhoj një sëll masiv në daj sërbis. Sakt. Dhe ne gjendemi në të tori në famë shumë zëtë Rislam Niku. Oh. A do të jetë kjo pika kur do të shpërthej kjo gjë dhe qëfar do të ndodhë në fund pastaj. taj? Kronë, për vetë faktin se që kanë filu forcat sërbe të të funksionojnë, ofër kufinit, të levizin. E keme dhe një nëngjarje tjetër që askusht nuk e ka përmen dhe kam betë si në njëhije. Që gjatë mandatit të këforit në krye me komandantin, General Majorin, u lutash, nuk pat as një incident me përmasa si që ishte banjska. Dhe tani, vetëm me ardhjen e e, e generalit italian, Neve ushtria serbe me njëherë u afru afer kufirit. Të përdojnë, s'ka një javë që u bo inaugurimi i pranim dërzimit të detyrave, po. Serbi u afru me njëherë afer kufinit Kosovës. Kjo në në se, i tër aj armatim, i cili është kap në Banjska, i tër aj arsenal të cilë të gjithë e kemi pa, po, po. ka hynë nga kufiri Kosovë-Sërbi. Në kohën kërruen nga italianët italianët ishin në krye të këforit dhe ishin për, të përgjesit e vetëm të ruajtjes e kufirit. Në në e këforit, ambjent i qetë dhe i sigurt. Për i qetë i sigurt. Dhe në ka bojnë hajgare me neve. Kuj qetë i sigurt? Kampanjola, autovetura, ushtarake ka njën Kosovë, pa u vrejt fare nga këfori italian. I njëti skenarë, tani pas kalimit të detyrës nga General Majori Ullutash tek Generali Italian, neve s'ka okay. një avë, kushtëria serbe o afru. Por, por, të, të ndaljëm e pak, që të mos i shikojmë kështë detajet, për ndaljëm e pak ma shumë në fotografinë e madhe. Okay. Dhe fotografia e madhe, e cilja është folë, përklamot, përthuaj se prej filimit e misionë ton, është të tori famshëm, dhe të tori famshëm, ju aludani se Serbia dhe të pushtohet. Ka shenë aludimi juaj po sakt, para me po, në këtë studi. Po sakt, po sakt. Dhe me ndonjë se këtë të torë dhe ndodhë një gjithim? Unë vlerësoj se po, unë vlerësoj se po, sepse kem uh, jo dhe shumë dit në të torë, është uh, muaj të torë i cili do të nëzit shkëndijat e para që, uh, që të nisët diçka e madhe. Por, uh, unë vlerësoj edhe një fakt tjetër që duhet analizu kronë. Për kunder pranim dorzimit të detyre, apo dorzimit të detyres nga këfori turk në këforin italian, ne me njëherë atë ditë patëm vizitën e, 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 e Ministrit të mbrojtjes së Turqis në Kosovë. Por edhe vizitën e prezidentit Erdoğan në Belgrad, që të se alianca e, e, me Kosovën është shumë e fuqishme, dhe nuk shkëputet me këtë mandat të këforit, me Turqit. Po e qartë, për në anën tjetër a janë, a shkallaj Kosovën, por si do që si të qëtjetë, si do të fillaj, sepse ne di di e jes, orit, gjanat, i di marveshën të a, në tërkomtare, i di marveshën e rambujes, pas taj torit, pas taj qështë kanë rrezgjana t'i dimë, edhe marveshët e në shkruara në Bruxelles si qëfar do të mund, cilat janë ato shkëndia që do të mund të fusin me një luft me Sërbin në këtë moment, dhe pastaj, taj, si pasu e sitatës, taj në filtrojnë natën. Unë vlerësoj që hapja e urës e ibrit do tjetë momenti i e, eskalimit të situatës. Nga brenda Kosovës, Nga brenda. Nga brenda Kosovës. Pra situata e skallon nga brenda. Nga brenda Kosovës. pastaj do të kjetë grupe të revoltuara në Thojnza, por që janë të përgaditura në Serbi, që të futën në ndihmë, në thonjza, za, serbve të, të nënqmuar, të rezikuar, e tjerë, e tjerë, nga Serbi institucionet e Republikës Kosovë. Por kur pritët në dodhë kjo? Ne kishëm edhe rahjen e nëse nuk a bëjë është sëllmuar Goran Rakis fizikisht, a dhe thot kjo se tani më ka filluar kjo përgaditit dhe të gjitha ta që i thojnë jo përgaditit sa posurmeve tila dhe ta apsojnë fatin e Rakisit e madja dhe të Ivanovisit? Uh, është një general i ushtë... Uh, general, është një general i ushtërisës Serbisi cili ka qenë drejtor i kompanisë së radojqicit në Serbisi. Novi Pazarput. Put. A i në ditlinjën e djallit të Radojqicit u ekzekutua në ditlinjë, në shtëpinë e Radojqicit, u vra. Tani po del Rakici si akter, i cili është rahur, keq, e që më bie në në një analogji se këta jënë faktorë të cilët jënë duke folur dhe dëshmitar për organizimin e komplet e strukturës së radojqicit në Bajnska. Pra si dëshmi kundër radojqicit. Sepse këta i din komplet rjedhen e nxarjeve. Pra rakicit i ka dhon një leksion që vlerësoj se para se të ekzekutohet nga asë paralele. Se e fali radojqis rakicit? Nuk e ka fali, i ka dhon leksion. Nuk i ka fali. Uh, sepse i ka, i ka, e ka paralemru se qëfar mund të ndodhë në rast se a i uh, paracitet si dëshmitar. Pra, uh, radoj po i eliminon të gjithë uh, uh, akteret të cilët mund të jenë dëshmitar në një gjyq që do të mbahet në Serbi kundë radoj Pra, ju besoni në një gjyq që do të mbahet në Serbi? Do të mbahet një gjyq sa për me mbyllë gojt e uh, ndërkomtarve. Që që e mbajtëm, këy e ka marrë uh, ë për sipër organizimin dhe ne po e denojmë. Siç ka ndodhur edhe me disa ë uh, figura ushtarake dhe politike që kanë kryer gjenocid në Kosovë dhe në Bosnjë-Hercegovinë që janë dënuar në Serbi. Uh, jo i kene lidhë gjithmonë situatën edhe fuqinë e rusisë uh, me momentet politike në të cilat kalonë Serbia, konkretesht edhe karshi Kosovës. Dhe tash fundi po flitet për një mundësi të uh, një arritjes së një marveshe Ukrajina, Ukrajina se ruse, ku teritorit e pushtuara dhe krimia do të bashkan gjithë të shimë Ukrajina. Dhe tash në këndëvështrimin tëndë, a do tjetë Kosova pjesë e asaj të reze dhe veri i Kosovës pjes e asaj të reze? apo në base në base, si pas parashikimi të në sulmi në Sërbi, a do tjetë pjes e asaj të rreze. Kjo, kjo është teoria, pak e shkuptimi, po do të me citu vetën kërën. Kjo është teoria të cilën e kom thonën që është para një viti. Se, sulmi në Kosovë dhe në Bosnë në Sikovin, dhe futja e forcave ushtarake të Aleancës Veri Atlantike të Natos në Serbi, do të jetë, do të pasoj pastaj, një konferencë ndërkomtare, ku teritoret e pushtuara të Donjesku, Donbasit dhe Luganskit nga Rusia do t'i kalojnë Rusis, të riso, uh, Serbia dhe këto pjesë tjera paktit po vërë Antlantik të Natos dhe një uh, qetsim të Balkani dhe të pjesës uh, Ukrajinës. A momenti kur Serbia i takon paktit po të Natos, themi ashtë të në thojza në këtë moment. Do t'i takoj si e plot, si plot. apo do t'jet endar në regionet cila tashmë disa prej të në vetëm kanë kërkuar dëshirën, kanë shprejrë dëshirën për ndarën nga Serbia. Po flasë për pjesën e verjorët sajnë. Administrimin e Serbis në aspektin ekonomik dhe politik do t'jet në pesë zona. Ok. Por si shtet, do t'i takoj, do të shkëputët nga agenda uh, ruse, slave, dhe duke qendrën, e shuar përfundimisht qendrën qendrën humanitare, në thonjë za ruso-serbe që është në nish, në aeroportin e Nishit se nga ty burojnë të gjitha projektet për Balkan. Dhe qka për atë kokën e këti shtetit për fond? Koka e shtetit e, serb e, do, të, do të shpëtoj e, me një azil politik, i cili do të merë uh, ose në Rusi, ose në Kinë, ose në Shëba. Uh, dhe kështu do të, do të ndryshoj edhe skena politike në Serbi dhe përfundimisht uh, një luft, një luft, një konflikt ushtarak uh, Serbi, Bosnia dhe Kosovë, edhe Macedoni, se po e harroj Macedonin, edhe Macedoni uh, do të, të demokratizoj përfundimisht Serbin e cila është ende në e, mendësin politike të viteve në vjeta. Mendon se ende ka mundësi të, të kriot një Serbije madhe në Balkan. Por kjo është ajo mendësia dhe kjo merë fund pas këti konflikti. Kur ndodhë kjo? Tetorin do të startoj. Unë vlerësoj që tetorin do të startoj. Me që pra, në këtë torë para lajmërot, shpërthimi disa incidenteve, madje edhe një luft, se a do tjetë e vërtet, apo a, a jo, këtë do të diskutojmë në edicionit tona të radhës, ku do të kemi të fëtuar si zëtë hënë miku në emisionit tona, Rane Slamniku, i cili gjithmonë në asil një kënd më unik dhe më ndryshë nga e që jemi mësuar të adëgjojmë të ashojmë a, në për të gjitha media tona. Zëtë Slamniku, falem shumë, a, shpresojmë që do të kemi mundësin dhe rastin të diskutojmë këto zhvillime dhe do të kapim për fjallës si gjithmonë. Falem shumë, kronë është klasi. Kjo është të të rasaj për këtë këti bloku, shkëputim me marketing dhe në vazhdenvime një tem krejt jetër.